dhe brenda partisë tyre. Do të marrësh për dialogun. Au mirë kuptuar nga eurodeputetët, au mirë kuptuar nga eurodeputetët. Unë flas vetëm për veten time. Dhe rruga politike që opozita flas vetëm për se ti ka patën deklaratë afër. E kuptova, e kuptova. Shiko. Unë kur nuk do të komentoj deklaratat e askujt, sepse kam një punë shumë të rëndësishme në raport me qytetarët shqiptarë. Bolli kanë komentuar qytetarët shqiptarë dhe kolektetu disa për këtyre deklaratave. Me qetësi, me qetësi, me qetësi. Po s'më intereson fare, fare s'më intereson se çfarë kuptohet mes rreshtave, poshtë rreshtave, sipër tavolinës apo poshtë tavolinës. Po të them që unë nuk merrem me komentet e deklaratave të misioneve tuaja dhe po ju them që ky është një proces në cilin ne me durim dhe me vendosmëri do t'ju shpjegojmë se përqasja stabilitet mbi demokraci ka dështuar, se sot Shqipëri nuk ka as demokraci, as stabilitet, dhe se kjo ka rënjosur këtu një autokrat të korruptuar dhe të lidhur me niçet e krimit, që jo vetëm po hedh nerë stabilitetin e Shqipërisë, ekonominë e Shqipërisë, fatet e shqiptarëve, por po kështu po rrezikon dhe stabilitetin e rajonit.